Një numër i konsiderueshëm qytetarësh që vuajnë dënimin në burg, ju mohohet e drejta e votës. Ligji për dekriminalizimin i heqë të drejtën e zgjedhjes atyre që kanë kryer vepra penale si genocidi, krimi kundër njerëzimit, krime kundër luftës, vrasje me dashje, vrasje me paramendim, vrasje për gjakmarrje, vrasje të funksionarëve publik, marrëdhënie seksuale me dhunë, vjedhje me pasoj vdekjen, manipulime në zgjedhje, korrupsioni pasiv, aktiv, e të tjerë. Në misionin 7+5 në Vizion Plus, deputeti socialist Ulsi Manja, antari Komisionit për dekriminalizimin, argumenton refuzimin e të drejtës së votës për këta të burgosur. Ligji për dekriminalizimin cënon edhe të drejtën për të votuar, ose e drejta aktive për një kadik, për një kategori personash të dënuar me vendim të formës prerë gjykatë. Kujtë më hahet? Po ti referohemi saktësisht ligjit. Thelbi i këti ligji është neni 2, neni 3 dhe neni 4 i këti ligji. Bëhet fjalë për rreth 82 vepra penale, të parashikuar në kodin tonë penal, për të cilat ndalimi ose kufizimi i të drejtës për të zgjedhur shkon nga ndalimi përjetshëm deri edhe në 20 vite pas vuajtjes së dënimit me burgim. Sepse ligji për dekriminalizimin ka mbajtur këtë, ka ruajtur si kolona i është referuar natyrës veprave penale dhe natyrës dënimit. Ndalimi i ushtrimit të drejtës së votës konsiderohet i gabuar nga grupimi shqiptar për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Faktisht e tepruar mendoj unë edhe për shkak të drejtave bazë dhe lirive të njerëzit. Në këtë rast një person, pavarësisht nga krimi që ka kryer, po e kryen atë krim, domethënë është dënuar për atë krim. Kështu që ai po e shlyen gabimin. I burgosuri mendohet madje të riaktivizohet, domethënë gjithë puna e tij, gjithë pasojat ai që po kalon në burg dhe prezenca e tij në burg është një proces i të riaktivizimi për të riaftësuar dhe për të ristabilizuar në një jetë shoqërore të më passhme kur ai të dalë nga burgu. Ligji për dekriminalizimin bashkë me ndryshimet kushtetuese u miratuan në kuvendin e Shqipërisë pas një debati politik një vjeçari.